Ka filluar java e sportit në Kosovë, për shkak të pandemisë aktivitetet janë të kufizuara. Komiteti Olimpik i Kosovës dhe Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit bën hapin e parë në shënim të kësaj jave. Bashkë organizuan konferencën Forumi për Sportin. Janë shoshitur temat me interes për sportin si strategjia kombëtare, qeverisja mirë dhe barazia gjinore. Niko Qiri, presidenti Komitetit Olimpik të Kosovës Besim Hasani, ka bërë të ditur qëllimin e kësaj nisme. Qëllimi i javës evropiane është që sa më shumë njerëz të merren me sport, por kur jemi këtu në Kosovë, duke marrë parasysh numrin e vogël të njerëzve të cilët merren me sport, besoj se ne të gjithë duhet të fokusohemi që sa më shumë fëmijë të merren me sport, posaçërisht kur e kemi parasysh që teta zhvillohen 24 shkallësi që nuk ka institucion tjetër që i zhvillon këto 24 shkallësi sa zhvillohen në përmjet sportit. Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit Vlora Dumoshi ka veçuar efektet pozitive të sportit për shoqërinë si dhe prioritetet e ministrisë që ajo drejton. Prioriteti i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit edhe për këtë vit janë investimet që janë duke u realizuar në modernizimin e infrastrukturës sportive. Këto investime kalojnë shumën rreth 19 milion euro. Ministri i Shëndetësisë Armen Zema i ka vlerësuar bashkëpunimin e ministrisë me të gjitha federatat sportive. Ministria e Shëndetësisë mendon që i gjithë ky aktivitet i përbashkët duhet ta ketë një qasje të ecjes së lehtë të lirimit të masa. Konferenca Forumi për Sportin që i nisi sot punimet do t'i përfundoj me 30 shtator.